بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله عز وجل لفدرويم ولفلندرويم أما درويم الله عز وجل كريوسنا جسيس سندوسن ديتا سجيكيمت مشر بلوتن ذا مشر برسن دشموين سمنوك مريتان تضروا وتسكوش برستي دشموين سمحمد صلى الله عليه وسلم مشت رب ذا يدرغوري تي بوچا مشيرا بكيمة الله عز وجل شوشن بتا بفاميلن تي تندرشم بشوك تي بسنك ذا بجيثة تتسلتا برسيلن روغن تي ديرن ديتا جيكيمت. Tradita jonë këti tërse dhe kësaj legjerate është komentimi ndë një ajeti, hadithi, biografie të ndë një nga sahabët e nga selefi. Mirë po, dje duke shiku diqka më ndalin një thonje e një djetarit e ka pasen Muhammed Shirazi i cili ka thonë se në qovë se nuk më gjenin saf, su më gjenin saf, dhe më thonë gjemi, atëherë më kërkon një në varë të dëvdekurit. Unë në qovë se su më gjenin gjemi, dhije që unë këmë vdek, se gjallë, unë në gjemi jem. Kjo fjallë më dali dhe deshta me folë diqka në lidhje me namazin e gjemat, nga se realisht në jemë këto dit në ato dit që përkujtohet Israja dhe Miraxhi dhe të regum në hytben e kaluar se në Miraxh kër Allahu Azza wa Jalla ka ngritur pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për mbi qiell e ka obliguar namazin dhe thjesht ajo mësimi dhe urësia thuja më madhështore e këtij udhëtimit ka qenë se Allahu Azza wa Jalla e bën obligim namazin këtë lidhje me Allahun Azza wa Jalla. Mirë po, shpesh edhe dietarë thojnë namazi është ngrit në advent lartë pa ndërmjetësim me tregu se çfarë rëndësie ka. Mirë po, dhe rëndësia saj kuptohet nëse njeriu arrin me e kap se realisht kushdon ngritje, kushdon lartësim, pa tjetër duhet me e falë namazin. Namazi është obliguat e lartë, mirë po dhe njeriu që ose dhe në mungrit pëj ullësis kësaj dënjaje, atër duhet pa tjetër më falë që ose dhe në me pas jetë lumëtër, me pas jetë të mund të këndshme, dhe thjesht nesër me u shpërblyte Allahu Azza wa Jalla për veprat e mira që i bën. Nëse namazi është yllë e fesë, namazi është ajo që na pyetet më së pari robi nesër ditën e gjykimit për të, nëse atë ka mirë, gjëra tjera i ka edhe më lehtë. Mirë po nëse me namaz nuk i ka punë të mirë, punë tjera janë edhe më keq. Namazi i cili ka qenë për fjallëve të fundit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam duke dalur nga kjo botë, as-sala wa ma malakat imanukum, namazin dhe keni kujdes ata që janë domethënë në rrobat juaj. Dhe për namazin ka mundësi njeriu me fol dhe flasim njerëz në tema të ndryshme, flasim për rëndësinë e namazit, flasin për përkushtimin dhe për uljen që duhet me pas njeriu në namaz, folin për namazin e natës, folin namazin me xhamat, folin për dispozitat e namazit e kështu me radhë. Mirë po, ne kam zgjedhur thash me fol në lidhje me namazin me xhamat, nga se ai fjala që e cej kam fillim, nëse s'u nuk më gjen në saf, nuk më gjen xhami, atër lypëm të varret se unë kam vdekur. E do e filloj me fol në lidhje me këtim, me atë me të reguhe fillimisht se qëfar dispozite ka në shariat namazi me gjemat, e më sëndej duke të reguar disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam
e disa fjalë të selefit në lidhje me vlerën e namazit xhamatit, e duke përfunduar me atë me tregu disa urësi praktike që ka mundësi njeriu e duhet mja kujtu vetit se arrijen dhe përfitohen për mes namazit me xhamat. E para, fillimisht sa i përket se çfarë dispozite ka namazi me xhamat, ka mos pajtimi mes dietarëve. Disa thojnë se namazi me xhamat është vetëm sunet. Kjo është mendimi i shumicës dietarëve. Mendimi tjetër thojnë se është farz kifaje, nëse një grup e fal namazin me xhamat në përxhamia, tjerë nëse e falin në shtëpi, obligueshmëria është larguar. Mendimi i tretë është se namazi, dhe më thonë, është vajib, e kjo është mendimi i hëmbelive, e që, si pas mendimi tim, është mendimi më i sakt, nga se ka ardhë për Abdullah ibn Mes'udit, e cili ka thonë se kush dënë me e taku Allahun si musliman, apo kush gëzohet që me e taku Allahun si musliman, le të rrinë gati namazeve ku do që të thirët për to. Çdo xhami që thirët për to, ti me kompi atyre që e falë në të. Nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka legjitimuar rrugë të udhëzimit. E pej rrugëve të udhëzimit është namazi me xhamat. A e cili e falë namazin në shpinë e ti, si që i falin disa tjerë. Dhe të ka lonë një sunet pe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në qovë se leni një sunet në jelëzim pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, atëherë dhe të devijani, të regon për jetën që kanë qenë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe dhe në keponeve nuk mungën të askush me namazin gjematit, vetëm ma i cili ka qenë munafik, e ato munafik i kullum, nga se ata që të ishin smut, dhe të vishën për krasht të e mojt, dy vetë, majtë dhe djathë, me prezentue namazin me gjemat. E kjo hadith, dhe më thonë nga Blabin Mesudi, edhe hadith i tjetër që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në formë kërcënuese për ata që lajnë namazin e gjemat, dhe më thonë, e sabahut, dhe thotë se kam dasht me qitë dikën një mëmë me falë namazin e sabahut, e anë me shku me i marë dëdru, e mjau kallë shpijat, aty në personave dhe më thonë që lojnë namazin me gjemat, apo hadithi e Abdullah ibn Mektumit, i cili një farë forme ka kërkun një farë leje që me mos me prezentu në namaz me gjemat se ka qenë i verbërt. E pejgamberi sëmi ka thonë në fillimisht po, mas ndaj ka thonë e dhe gjën e zonin, ka thonë po, atër thotë përgjegjë. E këto tri argumente dhe argumentet tjera se Ablabe Mesudi thotë nuk mungën të namaz me gjemat, vetëm e cilisht munafik i kullum. Hadithi dy që pejgamberi sëmi thotë kam dasht me qitë dikën i mëmë me falë namaz në gjemazit, në gjemë sabat, e onë mi marë dhe druhe me shku mja vëkollë shpijat, atyre që nuk e falë namazin me gjemat, sikur mësë më këshëndhim të gratë e fëmijat që janë pashën këtë rast. Edhe kjo e treta që edhe njeri u të verbërt, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk pije parsyje, përderi sa e dëgjën në zonin, mendoj se mendimi më i sakt është se kjo namaz është dhe më thonë vajib dhe nuk arsuetohet askush me e falë në më thonë në shpejnë. Qovë se e dëgjën në zonin, vetëm se me pas një arsyje cilën e pranën shëriate. Dërsa për vlerën e këti namazi, nështë të regojnë shumë hadithe e pejtyre, për i veqaj disa pejtyre, nga se ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shtëpia e çdo njeriu të devotshëm është xhamia. Ka një hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se kur ti sheni ata që ti frekuentojnë xhamiat, dëshmoni për ta se janë besimtarë. Ka një hadith në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se 7 kategori janë të privilegjuar me hinë në hijen e arshit, nëse në ditë në gjykimit, njëre për i tyre thot, vare gjullon, kalbuhu, muallakun, bil mesajit. Njëre për i këtyre në vështë
ai person i cili zemrën e tij e ka të lidhur me xhami. Ka orë në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se namazi me xhamat është më i vlefshëm 25 herë më tepër se namazi që falet në shtëpi, a që falet në treg. Dhe nuk merr dikush abdes. Edhe do të thonë merr mirë abdes. Edhe del me u fal në xhami. Edhe nuk e nxjerr nga shtëpia vetëm se prezantimi i namazit me xhamat në xhami. Thotë nuk e bën askush në këtë punë vetëm se ju largohen mëkatet, i ngriten do të thonë drejgjet dhe thjesht me laçet bojnë dua për të, përderisa ai është duke pritur për me fal namazin, duke thonë Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu, o Allah shpëto, o Allah mëshiro. Dhe thotë se nuk ka është dikush që vjen asë rrin pas namazit, me prit namazin tjetër, vetëm se kjo këko i lëgaritet dhe më thonë që është namaz. Ka ndarë në hadith të vërtet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se ai cili e fal namazin e jacis me xhamat, edhe e fal namazin e sabajt me xhamat, e ka shpërblimin si me u kën fal të natën. Ka në hadith vërtet për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sa po dënim ju informu me disa punë me cilat edhe ju shlyen mëkatet, edhe ju ngriten drejgjet dhe pozitat të Allahu azza wa jall. Thot me marë abdes mirë kër është tëft, me i shpeshtu dhe më thonë hapat që me shku së ma shpesh edhe së ma shumë në gjemi, edhe me e prit namazin në gjemi deri sa të vjen namazin tjetër, nga se kjo e fundit thot është rribat. Rribat është një lloj gjihadi i cili thjesht run kufit e muslimanve, e që është për i llojeve të gjihadit më të dashur të Allahu azza xhel. E personi i till i cili e prët namazin derisa të vjen namazi tjetër është të e bëjë këtë lloj gjihadit. Nga se ai i cili është në kufi të i ruaj kufit e muslimanëve, ai ka mundësi përkohësisht me konë atë. Mirë po ai i cili falet vazhdimisht tut të një jetën realisht është në këtë gjihad. Ka një hadith vërtet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se nuk e mëson askush veten me e lidh veten për xhamie, me prezantu namazin në xhami. Vetëm se Allahu azza xal ku më marr e më çmall e më fol me to për safërmi, ashtu se si flet apo çmallet dikush për juve kur i vjen dikush prej lart e prej gurbeti. Atë çush mbledhën familjarët dhe çmallën me to, e folën, e pyesin çfarë thot Allahu azza xal gëzohet dhe i prët dhe dhe më thonë i ndërën ata të cilët falin namazë në xhami. Ka në hadith vërtet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam se si kur të dini se çfarë vlere ka me thirë zonin edhe me prezentu në saft par që kur të falin namazën me konë për i gjematlive të safit par, thëtë mus me gjithë as gjithë tjetër, vetëm se me qitë shartë kishët me qitë shartë, edhe sigur të kishët ditë, thëtë qëfar shpërblimi ka me ardhë sa më herët në gjami, dhe kishët bo një gjatë tilë, edhe thëtë sigur të edini se qëfar shpërblimi ka me fanë namazin e sabahot dhe namazin e jacis me gjemat, kishët me ardhë edhe tu zhagit, edhe zvarë. Ka ardhë në hadith tjetër të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe përgëzoj ata cilët ecën në për xhami kur është errësira, nesër ditën e gjykimit do të kenë dritë plot se shpërblim nga Allahu azza wa jall. Ka një hadith vërtet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ai i cili e fal 40 ditë namazin në xhami duke mos i ikur tekbiri fillestar, Allahu azza wa jall ia shkon dy shpërblime. Shpërblimin e parë se do të mbron prej zjarrit të xhehenemit, edhe shpërblimin e dytë se do të harron prej nifakut në këtë hadith. Këto ishin vetëm disa hadithe me tregu se çfarë vlere ka, duke ashtuar edhe kësaj, domethënë se selefi çfarë derë të kanë pas me fal namazin me xhamat.
tregojnë për Said ibn Musayyib, thot 50 vjet kur nuk um ka ik tek biri filestar. 50 vjet kur thot nuk jom fal që mja po shpinën dikujna. Në realisht se gjithmonë ka qenë saf parë. 30 vjet thot kur s'ka thirë zonë, vetëm se më ka gjetë mu në xhami. E ka, në më thonë, djetarë tjerë, që kanë thonë 40 vjetë, kur nuk ka arë koha drekës, vetëm se më ka gjetë në gjami, ka arë për i Rabibin Khuthejmë, i kanë thonë kur është plakë, se pse për mundën vetën me dalë në gjami, kur Allah azhjel të ka arsetua në këtë gjendje, edhe ajo arë dhe mund të mojtë për krash për dy vetëve, të të pëmvjen marre, që më thire zoni hajar e sala, hajar e lfela, e unë mësë mjë përgjigjë, në më thonë në mëzinit. Në më thonë ka ardhë për i selefet që kanë kajtë me bo mjë ikë namazë me gjematë. Ka ardhë për i selefet dhe më thonë që kur ju ka ikë namazë me gjematë, ju në qunë natën e kanë falë që atë namazë 25 herë, apo 27 herë, si kompenzim se e kanë ditë, se ka ardhë në hadithë vërtetë për pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, se namazi me xhamat shumë fishohet 25 herë apo 27 herë, në më thoni transmetim tjetër, edhe pse si vepër realisht nuk është mendim i saktë, nga se në më thoni edhe falje edhe 100 herë masë që të kalen namazi me xhamat, qofse ka ndaluar një arsye të caktuar, me lejen e Allahut azza wajalla kish problem në njëjtë, mirë po pa arsye edhe 100 herë me fal, në më thoni nuk arrin as problem, nga se e para është namaz farz. Namazet tjera janë vetëm na file dhe kurse se nuk e kompenzan namazin me gjemat. Mirë po, ka edhe arsye shumë praktike, shumë të kapshme me ditë sepse në fenë tonë ka kaqë rëndësi namazi me gjemat. Nga se feja jonë kur folë për unitet, në folë veç teorikisht bënu bashk e asbindit e njëta, as punë të njëjta, as mos sakto, ndo një veprim praktik se që shmu bashku. E ako veprim më praktik se me i mledh besimtarët e një lagje, një venit saktur, mu falë 5 rënditje edhe thjesht me prezentu në mozin me gjemat. Thjesht formë me e mirë se me demonstru unitetin, ne demonstrujme unitetin edhe me haqë, demonstrujme unitetin edhe me Ramazan, forma tjera, po forma më e mirë se namazi dhe pesë kohët e namazit nuk ka. Duke ashtuar asaj se sa njerëz njihen mes vete, shtohet dashuria, respekti mes vete, tu taku në xhami, ne në xhami tonë e shohim, ka plot njerëz që e kemi njoft superficisht apo si kena njoft teç, e tash xhamia na ka bashku, e pi njoftëm më mirë, e na afro, e respektojmë njëri tjetrin kështu më radh. Duke ashtuar edhe këtë se sa njerë ndonëse pe kuptojmë që është mut, ndoshta po shkojmë me vizitu, pe kuptojmë që ka vdek dikush, po shkojmë në vorrëm ose më po. Po ja dim ndoshta edhe një herë të dikun në hallin që po mundohem me ndihmu. Sa njerë vjen në xhami e nuk e din shumë dispozita të fesë, e ose mëson prej hoxhës, ose mëson prej dikun, domethënë xhamatit, thjesht dobi të ndryshme që njeriu ka mundësi me përfitu prej tyre. Allah azhjel ka thonin në salat e kena të halel mu'minin e kitabën me vkuta. Namazi është obligim në kod vetë, edhe në gjami folet në kod vetë. Ajë cili është praktikus e foles namazet në gjami, realisht ajë ku më konë njeri principiel, ku më konë i sakt mi u përmbojt terminave, ku më konë i sakt me kontrolu vetën se është që hinë në farzë gjami edhe një imam i prinë. Asë nuk shkon në rëku, asë sejtë, asë nuk thejet, vetëm pas imamit, thjesht e oshtërën vetën që njëriju me konë, dhe më thoni përmbajtur, me konë që i runë kohët, terminat, e shumë, dhe më thoni, dobi që ka mundësi njëriju, dhe më thoni, me kuptu pej namazit me gjemat, e mbi gjitha, namazin me gjemat, është, dhe më thoni, simbol, gjdo shtetë, gjdo shëqëri, i ka simbolet e vetë që identifikohet me to. Të në gjamia, e zoni, në mozi me gjemot, është simboli ma i theksum që në identifikon neve se e mësliman. Pra të gjemë dhe për e në berë, se sërem shpesh
Dhe më thonë, kur ka dasht me sulmu një vend, ka prit apo thirët e zoni. Su thirën e zoni një vend, e ka kuptu që ata se në stakarën musliman heq. E tash e kuptojnë, dhe më thonë, se qëfar është, dhe më thonë, namazi, me gjemot, gjemija, edhe e zoni, se janë identifikimi i qësa qëqërije, se jem hale gjallë, për më vërësirë se jem dopt, se hale kemi mund, hale kemi islam, edhe me shumë gjelëzi, edhe me shumë këmgullësi, dhe të mbrojmë lesë Allahu Azzajal në ebë, dhe me thonë në shpirt, lusim Allahu Azzajal që të në bëmë për e tyre, që adhim rëndësi namazit, e sidomos namazit me gjemot, nga se ajo është një prej stimuluzve që njëri ju mejnë e të gati namazit, lusim Allahu Azzajal që të në falë neve dhe prindërve tonë, wa akhir davanin, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammad.